Spektakli i madhi Big Brother VIP Kosova, tre miqtë dashur, fillon sonte, e kemi zbuluar shumë ngjarje, shumë personazhe dhe shumë çka që ju pret gjatë kësaj dite dhe gjatë tre muajve në vazhdim. Mirë, po kemi edhe shumë çka për zbuluar. Jam shumë e lumtur sot që në mesin tonë kemi Edona James, finaliste e Big Brother VIP Kosova. Tre mirë mëngjes Edona. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe në studio. Faleminderit, s'kam keni ftuar. Gjithashtu kemi dhe opinionistin e këtij edicioni, Milajm Zeka, mirë mëngjes, Milajm. Mirë mëngjes, zemër, faleminderit shumë. Ku ka urtu e dona pak? Jo, me sapi ka ndohë, kështu dashurit me shikimin e parë, si më ka po, tha, Mel, a je i martu, më thash jo, vëllaj, thash më ka ikë gruja, për një me më ka ikë. Po, a? O, sëtë me saba. A, një pra, që jam shumë hepe që jemi një kafe. Mirë, na pret një show edhe këtë vit. Me të vërtet ka bo super show Edona James edicionin e dytë. Ja ke marrë zemën krejt shqiptarëve dhe zemën tamë ke marrë Edona. Edhe faleminderit shumë për të gjithë atë lumturi që na e ke sjellë atë buzëqeshje në familjen tonë. Faleminderit. Nuk e urtu Edon, çka ka ndodhur? Ja, për ne jam urtu, po. Çka ka ndodhur me ti? Jam urtu, po, qysh jam marrë, që thonë, jam marrë bentemin edhe jam tash qysh nina shumë mirë edhe nina nuk nina, që me thonë, unë jam konë për përre shtirë, duke të pak se jam konë 100% kështu... Vetja? Po, adin kështu, jo i vetja, po se më konë... Se konë e sigurt? Po, e sigurt. Tash e ke kriju një siguria? Po, tash e kom një siguri edhe keqë njerës të më njohen... Po, të dojnë njerës? Shumë, po... Edhe unë dhajnë për një me shumë dashuri, unë për mu kanë që këtë format, kanë ma e mirë që ka ndodhë një temën se e kumë ba, se jam kanë me një format se e kumë dru menën e njerëzve, e kumë dru pale pak mentalitetin e Kosovës, edhe jam shumë i lumëtur, edhe kur dalë jashtë, kur qëtitna, kur shkaj, kur ena, vinë thmija vogël, vinë plakat, vinë, krejt njerës, atë dhe më dhajnë dashurit, oje donë ma mira i, oje donë a ke knaq, oje donë, edhe shumë një Instagram të shpresja ka njës big, të shpunia se përvjen, e treta pjesë big brada, kemë thënë, e donë a kemi mi mrena, kemi mi mrena, unë jo, jo, në të shakon kry për mu, thash, o, pëse s'po hen mrena, për kujtojnë, edhe, o, të se hen vjetë për vjetë mrena. Po, a kështë provu dhe një, a nëse kështë provu, qëka kështë bënë ndryshë, Edona? Isha hi pali për dy javë kështu, adin, mësafire. Për qefa, një javë, dy javë, po, më knaqë, më shti pak më për lata, më bëha i gare. A më kështu këtash për tre muaj, zi e shenjë dhe njerë, s'besoj. Se për një me o konë eksperiencë shumë e mirë, a më tash, unë besoj se të më konë një herë kjo. Shumë. E javë të tona, ke qenë e preferuar e publikot. Edhe këmë banë për një me shumë hajgarë, këmë dhanë shumë, se edhe jam një mirë, jam një mirë. Banorët janë kanë shumë të mirë. Ishala që si vjetë je banë ma të mirë, nuk dhjet, ama për një me Big Brother 2-ta u kanë unikat, u kanë tepër, tepër, edhe u kanë ma shikush me më botë. Qysh ishë ndije dona me pas opinionist Milajm Zeka? E kështë posë shef. Valla, në mërë të kështë apë Milajm Zekën, opionist, se blidin. Se për një me kjo është shumë njëri i dashën, banë humarë, full me dashuri, di mos jelë me një femën, që janë është ma e mira. Qështë kështë kritiku, qoftë pozitivesht, qoftë negativesht e donën, qështë kështë pa dhe qështë ke pa gjatë kozë kur ka qenë begë? Unë mendoj, i thash përse me ju në studio, ajo që ka bo shumë unikate e donën në Big Brother, shumë ka qenë vetja vetë. Dhe me thonë, unë shpeshere thamë për vete, tani po e thamë edhe për e donën, e kam thonë edhe në intervist të punës ti me kur jëmë pranu gazetarë në radio televizion të Suedisë, kam thonë e kam nuhatjen edhe shikimin e qenit, e kam mjerëzilekun e kalit, dhe kum thonë sinceritet, ma kalojnë vetëm fëmit në moshën 7 vjeqë edhe kafshtë. Unë mendoj që Edona duke qenë kafshtë në vete,
edhe fëmijën vete, ka qenë njëri shumë i sinqert dhe e ka lujt më të vërtet lojën e vetë dhe si ka interesu bash hiq kërkush. Edhe brenda lojës kur ka qenë e Dona. Se ke plot lojtarë brenda, që kanë bo marina, dhe më thonë, e kanë shpërfaq, e kanë qënjërzu komplet vetën për hirë të lojës. Pa, kush? Po, nuk du me full me emra, se tash jam opinionist, pa. Edhe... Po, janë të kaluar me gjitha të. Po, por e din për kënd po aludoj, edhe Dona e din për kënd, dhe më thonë... Kush e Dona? Tash, edhe onë të thamë, emra zume thanë, se këti bërë nërë shumë shpet po i dhënohen, ishë bërë. Êshtë personin shumë... e kranë që po debaton me ta. Gani, apë zanë, ka potet e tjerë, unë besoj se në në koni steni bërë nërë, shumica të tënve se janë kanë real. A di vlera... Ja më nuk me ljudi kanë se janë kanë heqë, për këptan, duke qëmë pak bërë nërë, janë kanë Big Brother Kosovën 200, se janë kanë vetë vetë, ja. Që se më lërë në Donavis në diska, befasia edhe e këti edicionit të Big Brotherit është që kemi, për shembol, fmi, si e Dona, që në rritë jashtë. Edhe e vreju në të zonë diferencen, dy vojzat e mija të mdoja, që kanë dinë në Suedi, në rritë në Suedi, ato jo që nuk dinë me rajtë, pa ato nuk dinë asë me mendu me rajtë. Për shembul, dhe kjo e ka bo një kate, për shembul, e Donën. Dhe pavarësisht lojes, njeri duhet ditë, mendoj se gjdo gjonë mjetë e ka një limitë. Dhe unë jam shumë i bindur që kjo edicion që po vjenë, ka me pos befasi se ashtë një miks i ashtë zakonshëm, edhe normal që kur njeri, si kur emisioni, kur e ke fillu ti, ditën e parë, dhe me thonë, ka qenë ndryshe, gjithmonë një emision televiziv, ose shkon duke u rritë, ose deshtarë. Unë mendoj që Bigu në klan Kosova ka shku duke u rritë dhe publiku mundet me pritë shumë befasi. Ashtë me të vërtet gjyna që unë s'kam qenë përbollë Donës si opinionist edhe përbollë shumë tjerve. Ajo që unë... Se po mendojnë gjyna? Sepse, shiko, opinionisti duhet të nxjerr vlerat e atyre lojtarve që dërgojnë mesazhet njerëzillëkut te publiku. Pa. Mesazhet e originalitetit. Aha. Dhe duhet të gjykoj frustrimet e njerëzve brenda, cilët kalojnë frustrime absurde, vetëm duke mendu, ai që mendon të çmimi i madh vazhdimisht. Ai që mendon të çmimi, kjo është e dashur sikur të puna një gazetari, kur ka arti me lyp punën në klan, ti ke të regu projektin tanë, ti që ka mund me dhënë klanit, po ti se ke bo pytje në porë, so ma bani rrugën. Jo. E, po tash që lojtarë... Si do mos për një personi cili e donat punë, exact. Ai që ka hynë brenda, ai duhet me doshtë lojen brenda Bigut. Dhe për me fitu lojen. Po, ore, dhe gjithë, gjithë njeri që hynë loj, ka hynë për me fitu. Si kur në zjedhje në fushot elektorale. Por, edhe loja në fundit e ka një kodë, a diçka po nuk manin mu për lojë, që se unë e dalë nesër e dikush tallet me mu si me arushen, që shënë tallë me shumë banor kur ka ndolje. Edhe unë që së jam kanë, kur pa një debat me këtë me anjitën, kur ma bani fund kështu, ja, ti kështu, i thash, unë i qëtu ka menej që shë jam, mos më përqeshëm që të në mjashtë. Exact. Për vetë se kom rukur, vetën për një format, se kom rru karakterin. A, më falë, se zë dhe gjoba. Për një format. Unë për vetë jam kon mrena, se kom rru. Po në qashtu dhe gjoba. Kom bolla i zerë. Se unë bynë me rru. Që kamerëmoni urdzuat i zlaj, kamerëmoni që të se kom rru korë. Jo, a se kom rru... Ok, bravo, po. Unë nuk dhe gjej njërë në që të. Bravo për të dhe. Tash, mujtë edhe një mrena, edhe kanë mujtë edhe personat përzën Kosovart, orë është kanë mujtë, përzën më dashtë. Ama qaja i ka pëlqy, se jam kanë e sinqert, jam kanë e vërtit, edhe jam kanë e këthyshme shumë, e këthyshme. Ama është fështirë me arritë derin finale, pa e këshyrë pak edhe lojën e tjetër dhe me omunu me i prish punë. E Dona se ka
e është nështë e vetëmja në për krejt biga që tash i kemi po, që e ka mëri që të sem pa, pa prish lojnat e tjerve, pa, pa u përfshi shumë e të tjerë. I kam prish lojna e zonës të tjerët. Nëjse, një herë një dhurate pa të prish, e një pash surprizë dhe pa të kalzu. Mirë, ajo ka qene kanëshme për neve njerë që kemi po shumë të që që ka prish atë surprizë. Mirë, Mirajem, do të thotë, e Pekin një pengë pëse Donas është banore këtë vetë dhe me, me dhonë opinionin të në kritikat pozitive, negative, rëthsoj, për që shkish me qenë me pas e Donën në krasi opinioniste? Po, unë të thash... Ishëm bahuar. Po, unë mendoj, unë, jo që mendoj, po jam shumë, shumë e bindur. Është një goditje e jashtë zakonshme e produktivit. Qënë e se të shanë? Mirë më gjasë. Qa botë? Është një goditje absolute e shumë, shumë, shumë e qëllume me përzgjedhjen e Olta Gigjarit. Qënë shumë të bindur, që unë dhe Olta kemi, do më thonë, shumë gjera të përbashkëta dhe është një qëllim që ja ka arrit produksioni me esil Olta Gigjarit dhe jetë shumë befasi. I ke pas disa kritika njëherë për të, së di e më banë mendë, ato rrët prekozit. Gjdo gjënë majnë mendë, gjdo gjënë kanë e kam kritiku, për shembol i kam thonë Luizit që aj nuk din me dashuru, prap që ndroj, unë e Kjarën e kum posë, shumë mi kesh para se me hynë Big Brother, kam qenë në mision të soj, kemi qenë kërë ka qenë moderatore. Une e thashë edhe njëherë, e di nuhatjen. Se shka ke nuhat të Luize? Sepse lidhja e ti, do me thonë, ka qenë shumë artificiale. Edhe dashnia nuk është loj. A kuptan, ose të banë bram zemra, ose nuk të banë. Po, unë e kam thonë qështu. E kam prish raportet me Luizin dhe me Kjarën? Kur asë kam folë, kur fa raportet, shumë me prish raportet me Leonora Jakupin, për shumë më mërzit na. Po, unë nuk manin, për shumë ata njerës që më njohen. Unë raportet kam veç me 4 qikat e mija, edhe me grunë time në knizet e poshtë. Unë Po, unë në mutë... I zënalt kënej? I zënalt. Edhe ato dhejnë më njësë sot. Po, në këthi zënalt, kur mi prish raportet me grunë tam, që flaj me ta, jo me Luizin, që kur s'ku ma ndru më martu me ta. Apo kupton? Une, kjo është ndoshta e veçanta ime, që unë, kur gjykoj diken në Big, ka me gjyku realisht, pa kur farë ndikimi, ka me gjyku njerë që i njo e nuk i njo, sepse nuk kam, për shemull, ne jemi meq që fizikisht unë dhe të njëhemi që një janë 20 vjetë. Apo kuptan, kemi najtë, po nuk kryoj raporte që unë me posë një kritik të dhonë, se unë e pranoj kritiken. Je autokritik, gjithashtu. Ore, unë konsideroj që kritika është këshill, shqiptarët nuk e pranojnë kritiken, në momentin që ti e kritikon, a i ta merri noti. Qysh kemi a bo, se... Qëmë goja se qëta në këmë su tash, peri se më dalë për bigot, e këmë su një, se Kosovë zbanë mja thonë, për me gjenë me fëtyrë, shka menon. Dutë mja borrash. Mja borrash. Borën banë dhe mja thonë. Përsa unë një këmë su, sëmë sene këmë prish, për e dhe po në këmë prish. Përsa i prish raportet, po... Qërri se e këmë fëtyrë, paralelisht, adin... Shtoft me thonë. Që e të bëndë veçantë. Pra ma mirë ka që më thonë. Shakon të është në Big Brother e kështë. Shogi ishtin se që i këthy thonin s'ka lidhja. Mi e të do këtë fatet në regullë është. Normalit thonin shlir, pjetë e në regullë jena. Që gishtit regusë. Më thuj me sabat i madhë kunrat. Kunrat o kam kunrat. Kunrat o kam kunrat. Jo për e këtë të qiru kumpira. Njëme, unë të shqivë, jam su me borrafës njerëz. Pse, ka njëherë... Spodojnë që njëmi e thonë. Lypët që ashtu a. E lypët. Së dëmës ta që ka përmysur shqipët. Unë për vjetë në komarak ju ma borravsh, komarak më thonë dikosht jo qëto qëto është, a më pelqen, a së më pelqen, o të të nëryshe. A më më mirë thuma fëtyr, se më mrejt. Une, shiko, për shambull, mrena familjes, para një anë një ave, dhe pju të regoj një diqka që kom ju duk gjithve në studio, e pa besushme, si do më se dona që rrinë Gjermani. Vojza ime, ka qenë në Amerikanë skullë edhe tash... Hajde, reklam, hajde. Jo, nuk ko lidhje brësë ashtë kur farë reklamën, Kosova në shkollë, nuk po bojmë për ujë në rëgova. Edhe kumë qunë fajë konicë, në klasën e trejtë.
Edhe tash kjo, imagino prej një mentaliteti krejt tjetër, anglisht, atje frijasi, e ka vetë një mësuse që ardhë rezervë, po vi kanë do mësuse aty, i ka thonë mësuse në sa ora mbaron ora, ora e mësimit. Ora mësimore. Ka thonë ullo neshja ka qitë vajzës. Vesh për qitë pykje. Ndodhë. Tash, unë u qmenda. Unë u qmenda dhe i thash vajzës, unë më falë, nusës dëshkoj do e baj skandal. Qësh mundet një mësuse, një fëmiju 8 vjeq, mi a thy krejt andrat e veta pse pyt kur mbaron ora, mi thonë për ta vej nesh. Do me thonë, një ta gjon është gjykimi, gjykimi, nuk mundesh mi a thy ti moralin një njeriu të brenda, me një kritik si opinionist pa lidhje. A ka pas kritika që ja kanë thy moralin njerëzve brenda prej opinionistve në kalumen? Po, une nuk po du me hynë atë, po po du me tregu vetën ti me unë si format që jam. Unë, arsyja pëse mësusim në klasën e parë fillore ma ka qky vizatimin, unë kur mos këm ditë me vizatu. Arsyja pëse mësusim në klasën... Shqyrë zotit të nuk jënë klasë të parë. Jo, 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 ki edhe ma... Në që në të rritur. Jo, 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 gabon, ka njerës të rritur që kur nuk piqen të rritur. Ajo është tjetër muha, po kështu në klasë të parë nuk janë. Po, po, pa morë parasysh, ne që jemi jashtë, duhet me ditë që Big Brother-i është një burg i të mërshëm. Është burg, do me thonë, i mbyllur, është një... O, është e vërtet, po të tension, duhet me sinjës. Unë jam unë me thonë, për një me, unë jam një, unë jam rëzit për në fund, për lëpak, për një me ku banë në pak banur, ku metëm 3-4 vitë, shumë ke ramë, se u do kështë shpia thotë, a mo për vetë, unë sënë pa si burg, unë për vetë, unë pa... U qësha me Zaba, me Aisti në dorë, qësha kënë jam ju në gjithësante, kënë jam përlojnë, apo ta, të tyre jam u kanë për me bërë një video për Prime. Të tyre jam u kanë, si jam që, okej, sa ma shumë e po hajgare, ka njëherë u qarësha, u dalësha për vetës, nuk dalësha me dalë për vetës, amo, ti smurësh me lujt një person, se nuk je, se fëtyra jote delë në fundë. Tash, gjithë kush kush mujt me lupe, le ka mujt me lute në fond, ama unë besoj se... Kush menon që ka lute në fond, Edon? Dikur që u konë mërana? Lumbardi, ka lute në fond. Kjetër kush a u konë? Ja, ke lute. Unë po, unë këm lute në fond. Ama unë jam konë vetë, ja, që me thonë, unë... Ti edhe ke lute dhe e konë karakteri, me karakteri të në ti ke lute mërana që saloj për dërisa e konë mërana në Big Brother, okej. Po du me të vetë mirajmë në Seban. A i shëhi mërana në Big Brother ti, me Edonën? Jo, jo. Me Edonën? Jo, dhe gjënë, Big Brother, jo i shahin që se s'kësha ke një martumë. Po, hajde ta zëmë si e i martumë. Ha? Ta zëmë si e i martumë. Mësë me ke një martumë, Big Brother-i kësha hynë dhe banë vaki që kësha fitu, sepse... 5 femra kësha bo. 5? Dhe gjënë, unë shumë e i rezistoj vetëmis, jam shumë i dashurum vetëmi, shpesherë Eda, kur unë e ngellem vetëm, aja është karakter tjetër, nuk e doran vetëmin. Po, unë jë mësu në Suedi, kam jetu shumë vetën, kam ulltu vetën. Për shamull, pjesën dërmu se tjetës ti me këm kalu në për hotele. Edhe, ajë që i reziston vetëmis, që ajë dashurum vetëmi, është lojtarë, super lojtarë për Big Brother. Dhe në anën tjetër, në është ta me pasu mërana, ku më dita këshu më bërë në Isan. Edona tha i këshë bërë pasu? A ta mërmeni, ja. Ja. Unë si të isha dashëru në Edona, në mos e kësha traftu, dejtë në Istret. Dejtë në Istret, Edona. Po ti këshë flajtë me në gjestë, dejtë mundë së në zhu. A ta mërmeni, a si të këshë mundë dashëru në Zamoni. Shku zovë Zamoni, e po që zamë. Kolegun tonë, Vlorjani një është ka herë. Me Vlorjani, Vlorjani... Po, Vlorjani është duke të ky personi se më ka prun Kosovë edhe të shku jam, të shku Big Brother pëllë më ka rritë, ama Vlorjani o ka një pari se më ka prun Kosovë, më ka thonë, okej, kalzoje jetën tane, kalzoje kush jeti... Qa bënë të, qysh funksionon të, u konë probleme për u Edonën në Kosovë në fillim, se në konë një qënë faktor. Pa. Se s'ke mujtë me pruvë, se përfolim para një kohë që në 11 vjetë në pytje dhe ndrysh u konë mentaliteti, atë ndrysh është mentaliteti sëtë dhe pse nështë ta nuk është shumë kohë gjatë. Pa. Edhe na u dashmi me nuk një qënë faktor, derin momentin e parë që e kemi pru Edonën, u dashtë sigurin në një,
në dy formën qysh me prezentu Edonën pa pas nështa njerës me marë për të keqë gjithë sen që e ka thona. Do me thonë, u konë thikë me dyteje kompleta ajo puna që e kemi bo, veç pamja na dhe intervjis. Një historie shumë ndishme, në fakt. Historie shumë ndishme. Veç pamja na dhe gjirime që kena bo për një historie cila u konë 10 minuta në transmitim, na kemi bo dikun 3 dite, 3 net në gjirime po thuj se me ka 12 orë. Unë e Gjiraku edhe Dona. Po një sen e ka pas mirë Dona. Qesh mirë në ka prit, qesh mirë në ka ofru gjatë qasaj kohë, sa në momentin e pa që jemi lodhna, jemi dalë poshtë, edhe e këna njësë me shti për halk. Për me hekë që atë keshtit që ne e këna pasë për gjatë punës. Dhe me thonë, për mu e Dona u ko një prej personajëve që është mas leti me punu me të, kemi bo shumë qef për diri saj kemi bo storin, edhe ka dalë qaj storin në që kemi prit, edhe së që kështë Dona, ka vazhdo rukëtimin e saj. Po, edhe diçka tjetër, Glorian, është që shumë, kena i 3 ditë net me Edonën dhe ke arri qatë shumë me kuptu edhe sa që edhe din shumë mirë me emitu. Po, po a të pengën nëse të emitu? Se... Po, është vlerë emitimi. Po, diku në mu në t'i pengu, mila e. Ja. Une me emitojnë plët kolegë të mi, plët aktorë, une gjithë mundit rrasë në kafe, vlera ma e modhe, po në po të kalëzë, këtu ka plët hajvanat kë venë. E ditë në kofë. Ja, ja, së më pëngarë. Pa është vlera ma e modhe në që se mita. Mua, mu nëshë me mimi. Letë provon pak problem. Letë provon pak Edonën. Edonën, onë është një fjalin në storjet e Edonës, që mu më ka me gjithë në krye dhe që thëtë, kur folin për Efembergun në storja, edhe thëtë, Së një kom thamë atina, nuk më interesën e ti futballera që ka je, unë këtë punë me bapa të pare, jo për është e kumbla. E ku unë e pike si fjali e sara, vetë neve në kry. Ma ne, unë gjithë mundi kom thamë, shë mund kljanë kolegëve, din kejtë, jo isha, këtë punë, rane kom patën, rane kom përja, a ma njerë dhëtë një above i ti në kry, të rakë, së në rrishë të në banë këtë punë. Është interesant, do me... A mo, ta është e polisë që për mirë. Ta është, ta është i përmisu te, për bo në pejdu e donën që u konë atëherë, halja, e donën që u konë atëherë. E dona, do me të regu një diçka se guxoj me së vojzë e këtë gjashtë në gjithë. Ema ishte 12 vjeqë edhe erë dhe Armona, më të janë të mua bejtë, para se me fillu Big Brother këto, edhe ata kërkonin me ngollë më në me hynë në Big Brother, andej, këndej edhe, Ema, vojza ime, ka posë shumë mërzi. Po i thëtë, Arbona Osmoni, tha, më futë Bobin Big Brother, tha, unë ndrojmë bjamrin. Unë ndrojmë bjamrin. Po ty, ashtë shumë interesant, ja ke ndru komplet, shumë të ka posë simpati për punën e originalitetit. Po të them, ke fitu dhe të falenderoj për aty, mësi ke qenë zbulimi Edonës. Bigun Kosovë ka bënë një revolucionë. Në thyrjen e paragjykimeve të njerëzve. E vërtet. Më thonë, për këte, a jam opinionist i mirë? Je, po ta shumë, po du me të vetë, nësi veç i opinionist, po du me ta bu një pyjtje, se mëne nuk është shumë që di me nëjnë cilësin e Musafirit, që di me bu në cilësin e gazetarit. Lire. Që po ta merë menja, tu e marë parasysh që kime konë ti edhe Olta në kombinim. Po. A ka me konë shumë si vjetë në shta bom Big Brother i Kosovës edhe në Shqipni? Absolut. Munde me të thonë një diçka. Vetë fakti që nuk ka televizion shqiptar në Shqipni për cilin unë s'kam punu, edhe si regullt, edhe jam që 2 vite në Top Channel, kam edhe emision tim, njerëzit, mediat, atë shumë i kanë dhonë publicitet emri tim, unë jëmë befasu. Dhe me thonë, edhe ashtë rosti parë që topi, do më thonë, ka leju me qenë edhe opinionist në Big, edhe me vazhdu punën ti me atje. Paralelisht. Po, se unë mendoj që ashtë imazh i jashtë zakonshëm për Top Channel, imazhim të Klan Kosova dhe kundërta. Pa tjetër. Dhe kundërta, kështu që më gëzoj fakti që edhe Digitalbi, ma në fond, ka rritë marveshje, për me transmitu Bigun në Klan Kosovë. Unë e përmenoj që veç kënisë më bu pjesë e showbizit deshte, dhe ku je konë veç që tash kënisë ta manë, Balenciaga ko ke vesh, veç në start sot, para me nonë mëna me ku të shëti me patikat mëdhaja, me do parmerkat gjona, e na i shamin kryb gushje, unë e kisha dosh me pamila imin, që është të sës diqka. Unë e pranoj një diqka që rënja e katunarit nuk më heqet, por për kujdesjen time njërë ekskluzive është gruja ime, e vendus qa me mos, qa mu dothë, a nik nej. Ku mu dothë dhe ku mu mos? Kur mu vesh, aja nuk vendus kur mu vesh. Edhe ti për gëllat, ti e shatë? Jo, asë njerë. Ti për gëllat vetë? Po. Wow. Që të rajtë të busë.
Mu po më dërësën beteja, a kime pas... A kime pas rezerva, apo për kundrazin nuk kime pas rezerva? Kjo që ajme ma ka boj pytje, se duke qenë edhe unë moderator 30 vjetë, nuk e harroj, se kur musafirës më përgjigjen e ta më falë për adhët, më pyti diçka për Olten që e kam kritikuar. O mu do kështë e faljen pak, po hajde, okej, për flasim pra. Jo, shiko, une... Dja ju po ashtë bashkë me një video shumë të juntor. Absolut, e po, që kjo është madhështia Oltes, që une kam kritiku edhe kam thonë, une jam shumë i befasum, qysh Olta Gjigjari nuk e din kusha Ademi Ashari. Apo kuptan? Për shembul, ajo duhet ta marrë atë si vlerë, për shembul, që se Edona... Do më thoshtë e mu në nuk e një Ademi Asharin, për mu do ishte shumë keq, a? Ja. Marri. A? Marri. Marri jo, po mungis informacionit. E pse jo marri, nëse për shembull në këtë rast e Edona është e Kosovës dhe paralelisht shpresë që e don Kosovë në shpjesë e sana, nëse nuk e një njëri një figur të tillë, nuk është marri. Ademi Ashari është i përmosave, do më thonë Skënderbeut, i përmosave, për mu është këtë gja mungis e madhe, më së më njoft Ibrahim Rugove, Nën Terezën, Ismail Kadarejn, Ademi Asharin, Skënderbeun, është Kogjaran, edhe kjo ka qenë reagimi im. Te ndalemi pak çapo presim sonte pe i Big Brother. Kalojmë edhe te ajo tem, vetëm se ka diçka më shtuve Edona, po më duket lidhe me këtë qështje me Ademi Asharin. Unë i thash, se thatje, në të më kënje, unë për vetë jam rinë Gjermani, ama unë për vetë i kom njoft, qaja i ka përfesu njerës e Kosovës, se unë i nëjësha kankët matë vjetrat, dhe folje me këpët matë vjetrën, që me thonë, edhe hala foli gjatë, dhe atin kësi se nëse pale këtu... Kjo në interesante. Po, se nuk i përdorin ma në Kosovë, unë i përdorin hala, se... I përdorin gjithë. Edhe jam rritë në Gjermani. Edhe sigurisht është një kulturë e tillë në shtetet huja, rëndret e kanë atë, nështë ta gjuhën atë ku, ju kanë betë atë në atë vetë ku kanë gjë vjetë. A kime konë fanë si Milaimit, a i Oltës, në këtë Big Brother si opinionista? Unë e besaj, unë jem një presan e këqyri tash qysh, tash mune me thaun, tash Milaimi është që mirë, Olta e nja, si publi, si figur, adin kështu pi da video, se kumë një, unë besaj se e këqyri njëherë, unë se qikaj kërkan pa e pa, unë jem një presan, unë njerë e këqyri qysh përban punën e vetë, tani tham, okej, a përbën mirë, së përbën mirë, e komentimin tem. Amon, unë e si dhoni më opinion pa njoft një person. A menon që ka me konë dikur që mërana në Big Brother si vjetë që ka me tentu me konë Edona Zemzi dyshë? Unë e besoj se ka me patë shumë persona, se ka më njoft me më emitu, se edhe në pjesën e dytë janë më njoft gjysa me emitu stresin, gjysa, përdo... Gjullin. Gjullin, ose... Së du me thënë të është emna kështë. Po, qatë gjirësëm, qmenë dhe më stanin se mire këtë. Nuk të akop kamera. Unë besoj se edhe këtë këtë pjesë, kam kanë më nëllë, dikush me emitu pale Lombardin, s'ka të Lombardin, s'ka shka me emitu, ama... Mire në veshën. Po, në veshën. Ama... Unë besoj se mu kam më nëftë shumë që në me emitu, me e gare. A kini mesaj për ata? Unë i tham... Që hynë edhe që kam pretendemet e mitu. Mu bu Edona Gjems dyshe. Unë i tham Edona Gjems muni më kanë, se një Edon ka me pasë në Kosovë, edhe një Edon ka me mitë. Ama, jë kështë dhe një këshilë, rrini së në qertë, mosë... Lune lujen, rrini së në qertë, mosë rrani, se rranat ju një 24 orë në për kamera. Rranat ju shuhin këtë qinja. Dalin prime. Dalin. Rraj sa dush, huë... E ullë vetën. Qysh me reagua ata ndaj Milaimit? Qka pjo propozanë? Qysh me komuniku me opinionesë? Ma mirë jo bjetëj me hejë. Se ti përgja shumë edhe me opinionesë, të bëjshë një farë luftë. Unë për vetë që këmë bërë luftë njëherë, me anisë në këmë bërë luftë, se këmë pasë se dënë mundë, e ka favorit i kanë tjetër. Në fundë se gjithë cilë opinionist e ka një favorit dikur. E kryon një opinion, i pëlqen dhe ka që pëlqy. Dallaj, që atyra është problemi pëlqyme e kërështë. Kishkone Edona, e di që i kishë pëlqy. Shiko, në momentin që unë jam ai dikuj anën brenda, unë se quj më vetën. Opinionist, në vërtet. Edona mendoj që është që e një prej faktorve kryesor që e bën një opinionist. Edona mendoj. Vesh një pytjet të letë. E përmene që Edona ka thy edhe ka ndryshu shumë mentalitetin që si vjetë Edona nuk është pjesë e Big Brother, po ka me kohën dikush që ka me që Big Brother në një tjetër nivel, nështë ta me tyrjet të tabuvet në format tjetër?
A mune të me thyne e kushtjes. A ko kusht unë, pa? Unë, dëgja, unë jam produksioni e din, që unë nuk kam dosht me dit asni informacion kushan brenda. Nuk kam a do me thonë ti nuk e ki idejnë kushan brenda? Jo, as nuk kam dosht me pos informacion, dhe nuk du kur gjam me dit, du me ken befasi sante, por ju garantoj stilin tim tjetër se kam që nesër, mbas bigut do marrë të gjitha emrat dhe do studioj karakterin e çdo personazhi, do mbledh informacion nga Google, nga njerëzit, në mënyrë që të jem sa më neutral. Mendoj përparësia ime do jetë kjo në raport me Olta Gizjarin. Olta do ta ketë shumë problem me i kuptu pjesën dërmuset banorëve brenda. Sidomos nëse janë nga Kosova, për shkak të dialektit. Diaspora, nëse. Për shkak të diçka që kemë shfrytzuar. Unë kena me lujt ping-pong me Olten, kena me lujt shumë me fjalë nga Shqipëria dhe Kosova. Për shembull, po të isha unë opinionist, do baja show me Edonen, se kjo plot gjona i ka thot mrekullueshme, që nuk i kanë shfrytzu opinionistat, vend që me bo show me Edonen, e kanë shigjetu. Nuk shigjetohet njeri, va. Kjo ka thot gjona që të puna gishtit, për shembull. A kupton? Kishu mujt me bo show, të një fjallë, unë e kam një moderatore në Shqipëri, që më ka thonë 10 vite e kam emisionin, vetëm një herë ti që më ke ardhë në emision, ma ke bo emisionin matë një orë se 10 vite, me një gjëtë vogël, ishte Ilir Meta para neve, edhe unë u futa për ta... Për shëndet? Jo, për ta analizu që ka tha Ilir Meta. Edhe kjo më tha, i thash kjo ka shku për lesha, u tanë. Po ju tha mendoni se kjo tha nuk do të karikohet, unë i thash do të kariqka, a u tanë, dhe këto e morën gjitha televizionet. Ja, do thëtë një diqka e vogël, ta bërë... E tash, unë e veshë që apë duhet pyqit, ose ti mështë dhe mishë përthu... E ule gjishtë, në dhe tisë... Se kam fjallin e fare kuptova. Që apë duhet pyqit, është këto... Tipi përmend, që tash vetë sa jena që tona jena për Big Brother të folë dhe për ata që kamë na prejtë sonte, ti pe lidhë shumë sene me jetën tonë jashtë kësa jena. Nëse ti në Big Brother kime bo qëtë sistem të komunikimit me njerës, me prezentus, me krejt ato, a menën që kjo ka me konë nështa eduhuna, ose jo eduhuna për ty që njerës me të pa jashtë si opinionist të duhe me rana Big Brother? Tani, opinionet do jenë të ndryshme, autan, unë në rallë të parë e din njerëzit që punojnë me mu, që unë nuk lexoj opinionet e njerëzve, të unë nuk mujnë me komentu njerëzit vetëm kushan friends, dhe ata të cilët mund kritikojnë, ja vlëshoj mesajet, ata që më kritikojnë, ata që e shojnë, ta zonë që e shojnë edhe Olta Gizjarin ose e donën, unë i baj blok, delete. Te unë nuk mundesh me shoj as kënd. Për shemën, nuk mundesh me shoj as kryministrin, as një minister, as kërke, mund ta kritikosh, po ju ta shojsh. Për shembul, une kam vujt nga bulizmi, kur kam qenë fëmi, kam shku në WC në shkollës, kum kajt me orë të tona, pse une kum pos 6 gishta. Edhe mund të thëshin që kjo 6 gishtëshe, ose ti që ke syza, edhe une kam syza, a mundesh me imaginu një fëmi në vitin e parë gjimnaz, kur mi e kum ka vu syza, e ardhë profesore em në Skendere, em ka thonë, o, qarë, o qërë, profesori, pra nda jam indi shumë unë kër dikush ma fynë vajzën mu në shkollë, kër një mësus ose një mësus, thëtë, ollë mëre te qka denë, të gjithë njerëzit që punojnë me mu, gjithë kolegët e tu, kameramonat, njerëzit në bëfe, që kër u takun për hertë parë, pyte e donen, a të dukë si kur njëhemi 100 vjetë, unë dhojë energji pozitive, kamarieres, atyne, se nuk ka punë një që s'kumë bo, kumë punu kamarierë, kumë fshinë, kumë shpërndo gazeta, kumë punu në domë të pledgjve, në Suedi, a për guptan, deri unë bo, aj milaimi që jam, dhe eci gjithmonë për tuke, unë isho disa, me ndërë me thonë vipa, e kjo e din për kanë e kam fjallin, nuk folin me njerëz,
i thojnë, jo nuk muj më fotografu me ty, shesin por, s'kan brek në bythës, a vërten e paracitë në dikushi, unë nuk jam e atil. Kush ma ta person? A diku ne atregoj vendin. Vendin e atregoj vetëm një njeri që nuk meriton respektin dhe dashurin time. Atere unë i thama, diçka, ti, sot dhe i 100 vjet nuk ullesh tavullin me mu. Po këte javë kam bo zakonisht njerëzve që opinioni i din si shumë të mëdhaj, njerëz të cilet me paret e taksa paguzve kanë ble kostum 3.000 euro, njerëz që për herë të parë ka hop konto numër kër u bo politikan ose deputet, aty ne javë të regoj venin. Çka nëse ka me pas politikan, mrena, e që... Me tha... e që ke pas t'i pun me tani t'ka ljumën? Unë s'kam dhe gjën... A kemi amari nati, a kemi rujt opinionin tënë të drejt për atënë që e bojnë? Unë s'po të thamë... Për atë gjën për e 5 vjetë? Unë... Jo, veç po ves në rrasë. E duna se di që kam kënë deputet. Shiko, një natë, unë ishëm një natë një dorkë me do ministra, edhe erdhe një mizë në dorkë të une, edhe thash, qërë që farë mizë budalitë, sa ta thamë pëse, thash, po më ndonë që alo jam deputet. Alo, alo. Ani, me... Për në nësa për i VIP-ave, të sletë thanë që Milajime nuk e meriton me qujtë VIP-a dhe të tha po, ka shumë. Ka shumë persona, po. Se, ku shena ta? Se, ju duke të vitja, ja, që shme emnes, unë jam së një akumë së në Kosovë, ju me përmen emnin dikuja. Ju me përmen emnin. Bune, ja, përmen e rame shpirtit pas. Por, bëngosh, ta heki follow-i me njerë. Sa, po vu për follow-at tila? Jo, s'po vuj, ama nuk du me marrë t'ika në për qafë, ose në për... Pse, s'kom nevoj. Ata personat të sletë sot me sigurin të bogati edhe mundem në apo ata që do të futën në shtëpe brenda si banor. Qka i këshillon, si do mos edhe kur të dalin? Edhe kur dalin, për vetë jam që një vjetë jam dalë të shkati, jashtë. Përdojmë, gati një vjetë për bjenë se jem hibri, brada jam dalë edhe kom reklama, kom punë. Për të tonë të jetë shumë mirë, të shumë në serial, për të të tjavë. Kembri me rujtë famën e bigën, dhe më fërën, edhe pas të. Unë për vetë, që e kam me rujtë, po, unë jam kënë, esën që e qëmë kënë mrena, jo me dashne, nuk e rriti menën e madhe, kur dalë jashtë, dalë palu, qëmë kënë Big Brother, dalë palu, ku të të apojna një fatë, ku të në palu, thëmë, hajde bajna, se jo. Së ki problem, pa të pytje, Blerina. Po, me thonë, tha Milajimi që s'ka dhe shumë informata, se ka të ndosht në mësë me i posë informatat për sonte kushin, po që ka na pretë, në i diska na zbulo për i sonte projemi të parë. Shiko, në qovë se unë nuk i kam pytjet para proket gazetarëve, kur në pëtojnë në emisione, kur nuk pranoj me posë pytjet, veç temen, nuk me interesë kusha në studio. Po du të njëtë në gjohë, spontanitet e ema është vlere imja këgja universale, po du spontan, por e di paka shumë, paka shumë, producentja, Olë sam ka të regu paka shumë kush janë, jo me emra, por nga vinë. Karakterët. Vinë, kemi befasin nga Shqipëria, kemi disa artist, kemi kangtarë, kemi nga vendet të ndryshmet Evropës, edhe është një mix shumë interesant që do jetë më të vërtet befasu. Unë personalisht jom befasu. Mendoj që thash Bigu ka shku për pjetë. Mix në shpe, mix në studio. Edhe një tjetë nivell i Bigu të puna pretë edhe këtë edicionin e tretë. Milajimi në premtoj super spektakl. Unë s'po dyshoj, për një menuk, po dyshoj. Mbrom që me të reguj diska, kësh bo një revist këto një shkrem. Milajim Zeka akoma qëndran në fotografi me engjin. A bu guptan? Po, unë jam krejt tjetër bot, unë engjin e kam shoqe, burrin e soj e kam shumë shok. Nuk koran si unë a jam nesër, as jam nesër, me Olten e kam shoqe, nuk jem taku me te fizikesht, dyher jemi taku në premierë të filmit, por nuk i para gjykoj njerëzit, qështje a morjes të punës, kush dojet opinionist, është qështje kontrate. Êshtë po më rëthjesht për shtatët, nuk për shtatët, në e naftë Republikë, këna me punu me... Edhe vjetë Bigu ka posë shumë spekulime në opinion, që dojemu në opinionist. Hopa, veç kur u bom bledi.
Apo kupton, heq unë skurs ku më reaguam, keni po në herë që ku më reaguam. Nështë ta ka qenë edhe dëshira e publikut me të posë dhe tashmë në fund kanë. Spekulime edhe si banor, edhe si opinionist, por ja që këtë vetë u realizu. Tash, a heqëm për te i modestisë pju konsideroj, do më thonë, gjithve kolegë. Ndash që shkënohet aja konga kush në ajko i noti. Ashtë një realitet. Mos mendoni që unë në Shqipëri jom ko djoli i Enver Hoxhës, në Kosovë djoli Fadil Hoxhës. Mu televizionet Shqipëri në Kosovë më kanë morë që kudo që kam qenë në gjdo emision thej rekord shikushmërisë. Na pret njëjtë rekord shikushmërie? Dhe edhe më shojnë, edhe besoni diqka, që unë në gjdo emision, që se 50% të njerëzve nuk më shojnë, unë e di që ku më deshtu. Pse? Sepse unë e dalë, pore po, unë e mendoj që ne duhet ta kemi guximin mjë dollë për bolë hajvanotit edhe budollëve. A menon që ka me pas asi gjallesat të Danimarkës në këtë Big Brother, Manana? Po, mëre. Shoma. Edhe ata kanë me menu që në njëmë gjallës e Hollandës edhe... Unë vjen shumë kja që duna me mbyllë emisionin këto. Ma, bërë se ta më nëndzej, ma, betë, lejë parë zotin... Minuallim kamerat, mas në i vazhdojmë. Oke. A banë kështo? Oke, po. Falim deri shumë që kini qenë, dhe shumë sukses.